Partia Demokratike e Ashkanive të Kosovës është parti nacionale e Ashkanive. Kujtoje të kaluarën. Pa shumë huajtjeve të shumëta që Ashkanit përjetuan. PDK bëri ndryshime. PDK bëri hapin e parë dhe të mbarë. Në vitin 1999 organizoi Parti Nacionale të Ashkanive. Sot jemi më ndryshe. Me të vërtet, sot jemi më ndryshe. E vërtet a flet vetë. Tani kemi identitet. 10 vjet pun dhe angazhem për një jetë më të mirë. Ne me ju së bashku ndërtojmë të ardhmen tonë, arsem, punësem, zhvillim. Voto partinë tënde, PDK numër 100. Voto PDK numër 100.